Fakt Partia Social-Demokrate po bëjë që kërkojnë një sanë thjarë zakonshme për diskutimet që po bëjnë, saj për ketë dialogë dhe saj që po i thonë fazë finale dialogë dhe sërinë, kjo është të rrugë parlamentarë dhe dialogë duhet i kthehet kuvendit. Ne si Parti Social-Demokrate e kemi për ta dhe jemi që të kemi një sanë thjarë zakonshme për këtë çështje. Besoj që rezoluta e cila do të prezentohet nesër do të ketë mjaftueshëm vota që të kaloj dhe është te për me rëndësi që kuvendit t'ja kthejmë dialog. Besoj që kjo është një hap i mirë për parë, dhe por besoj që gjithashtu duhet të bëjmë edhe hapa tjetër si opozitë që të sigurohemi që dialogu kthehet në kuvend. Çdo lloj diskutimi me palë të tjera jashtë kuvendit, pa mandat kuvendit, pa mbikëqyrje të kuvendit, është në shpërputhje edhe me frymën që e ka kushtetuta e kësaj republike e që përcakton Kosovën si republikë parlamentare.